ju lutem, zoti Gjinushi, ju lutem, po nuk shkojmë për tani. Nuk është, ju lutem. O leta shi të tila... Zoti Gjinushi, masaj fjale duhet dilni jashtë. Ju duhet dilni jashtë, masaj fjale. Kjo është jashtë. Jo. Jo, përdoret një fjalë që është e papranueshme për mua. Ju përdoret një fjalë që është e papranueshme për mua. Është e papranueshme për mua nga të gjitha pikpamjet, ju lutem. E mbyllim këtu, ju lutem. Ju përdoret një fjalë që është e papranueshme për mua. Ju mbase mes burrash jeni mësuar të përdorni të tillë fjalor, por në këtë komision, sa të jem unë, sa të kem frymë unë, nuk mund të përdoren të tilla fjalë që keni përdorur ju sot. Ju përdoret një fjalë që mendua se nuk e kam dëgjuar. Unë e dëgjova çfarë that ju. Përsëriteni me mikrofon hapur që të regjistrohet. Përsëriteni zoti Gjinushi me mikrofon hapur fjalën që that sapo that tani. Me mikrofon hapur. Ju lutem, hapeni jo zoti Koçi, zoti Koçi ti lutem. Po jo më se po. Zoti Koçi lutem. Hapeni mikrofonin, hapeni mikrofonin. Dhe thojeni me mikrofon hapur fjalën që that ju. Ju lutem. Ju lutem. Tani, ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Jo, fjala që that ju është e papranueshme. E paishme për këtë komision. Megjithatë, është fjala juaj përgjithësia është personale. Është përgjithësia personale. Tani të konkludojmë, Elash, më keni shqetësuar shumë me këtë të fundit. Edhe e prishët këtë komision, e prishët shumë keq. Mbasi jeni mësuar në tavolinë me burra duke pirë akit, thoni çfarë ju pëlqen thoni, por në këtë komision ka një etik dhe ju shkelët sot etikën zoti Gjinushi. Dhe mi keq me respektin personal që kam ndaj jush. Nëse ju keni kurajën ta thoni në mikrofon hapur thuajini, a fjalë që sapo përmendët hapur. Ose atëherë mos flisni më nga ky moment. Ju lutem të pushoni nga ky moment.